Majoranca dhe opozita kanë gjetur gjune përbashkët për procedurat e zgjedhjeve së të gjithë antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përfshirë këtu edhe kryetarin. Në mbledhjen e Komisionit Parlamentar të Ligjeve, nën kryetari socialist Fatmir Xhafaj kërkoi seancë dëgjimore për antarët e KQZ-s, por edhe për kandidatët për kreun e këtij institucioni. Diçka e tillë gjeti mirë kuptimin e kryetarit Iliru Smaili dhe palët rënë dakord të nisin seancat të dëgjimore që prej ditës së mërkurës sipas renditjes në listë. Gjitha kandidaturat për antarë dhe për kryetar kalojnë një seancë dëgjimore. Për të parë kriteret ligjore të secilit kandidat që do të jetë i pranishëm. Bien dakord me konsensus që të bëjmë këtë lloj procedure sipas këtyre rregullave të posaçme. Një javë më parë, po në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve ishte deputeti demokrat Dashnor Sula, ai që propozoi kalimin e seancës dëgjimore të gjithë kandidaturave, pavarësisht të konsensusit të paraprakë mes Partisë Demokratike dhe asaj socialiste. Ndryshe nga ajo çfarë ndodhi sot, në atë mbledhje kërkesa u hodh poshtë nga kreu i Komisionit Iliru Smaili. Këto antarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet të jenë përpara Komisionit të Ligjeve, të dëgjojnë seancën dëgjimore për të dëgjuar dhe për të shtruar pyetje dhe për të marrë përgjigje për sa i përket përmbushjes së tyre të cilat do të marrin. Komisioni nuk trajton vullnetin. Vullneti është i grupeve parlamentare. Komisioni trajton vetëm plotësimin e kritereve formale juridike. Arritja e dakordësisë për seancat dëgjimore nuk ka shmangur gjithsesi akuzat dhe kundërakuzat në komision mes deputetit demokrat Fatos Hoxha dhe atij socialist Bashkim Fino. Një grup deputetësh të majorancës kemi kërkuar që të ndiqet kjo rrugë që kërkon sot zoti Xhafaj. Është hedhur në votim dhe është rrëzuar. Dhe ka qenë kërkesë e zotit Gjiknurit, të lutem, që kandidaturat janë politike dhe nuk kemi pse hyrë zoti në seancë dëgjimore. Ajo që dua të them, është shumë e rëndësishme që në fund ju si opozitë, duke falendëruar në mënyrë veçantë zotit Xhafa, erdhët atje ku kishim kërkuar ne si majorancë. Çfarë fillimet e saj? Pa e duhet të falenderojmë Dasulën që bëri propozimin i parë. Cili tha duhet vinë këtu njerëz të flasin. Dhe kryetari i komisionit, as më pak e as më shumë, Iliru Smaili, i tha këto janë kandidatura të ardhur nga forcat politike me firmat e kryetarëve të grupit parlamentar, prandaj, ore, do më lësh të flas tani. Prandaj ne nuk mund të bëjmë gjithë tipin dhe kalojmë me konsensus. Dhe ju si zakonisht, po tha i mali, dakord jeni, tha i pari, votoni. Prandaj nuk ke çtua as për Xhafën e as për Gjiknurin. Duke deklaruar se kolegu Hoxha po prishte mbledhjen, Fino shkoi më tej ndërsa i propozoi kryetarit të komisionit Rusmaili për jashtimin e tij me 2 javë. Ore po pse se si drejt më mendi atë? Kryetar, ju lutem koleg. E ka tranosi kryetari Damiani. Kryetari, e kuptoni se i pa çati, pa luar koleg. Duke ironizuar njoftimin zyrtar të kuvendit pas përjashtimit të deputetit të Damian Gjiknuri javën e kaluar, Fino sugjeroi që deputeti Hoxha t'i kërkoj 5 herë falje zonjës Topalli.